Prokuroria e posaçme SPAK ka reaguar në lidhje me arrestimin e sekretares së përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro në akuzën për korrupsion, pasi dyshohet se ka abuzuar me një tender. SPAK sqaron se Joana Duro është ndjekur me metoda speciale të hetimit për të provuar provat, ku është vërtetuar se kjo e fundit ka marrë një përfitim të parregullt prej 330.000 lekësh për të favorizuar një operator ekonomik. Prokuroria e posaçme e SPAK ka reaguar në lidhje me arrestimin e sekretares së përgjithshme në Ministrinë e Shëndetësisë, Joana Duro, në akuzën për korrupsion, pasi dyshohet se ka abuzuar me një tender. SPAK sqaron se sekretaria e përgjithshme në Ministrinë e Shëndetësisë, Joana Duro, në akuzën për korrupsion, është ndjekur me metoda speciale të hetimit për të vërtetuar provat, ku është vërtetuar se kjo e fundit ka marrë një përfitim të parregullt në shumën prej 330.000 lekësh për të favorizuar një operator ekonomik. Duro akuzohet për veprën penale, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetror ose i të zgjedhurve vendor dhe korrupsioni aktiv i funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor. Në njoftimin e plot, SPAK shkruan: Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, mbi bazën e informacioneve të siguruara nga hetuesit e Byrosë Kombëtare të Hetimit, ka regjistruar procedimin penal 10 fraksion 1 të vitit 2023 për veprat penale korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetror ose i të zgjedhurve vendor dhe korrupsioni aktiv i funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor, parashikuar nga nene 260 dhe 245 të kodit penal. Nga ndjekja me metoda speciale të hetimit, janë grumbulluar provat të cilat kanë evidentuar se një operator ekonomik do të jepte një përfitim të parregullt në formën e shumave monetare me qëllim shpalljen fitues në një procedurë prokurimi të zhvilluar nga Ministria e Shëndetësisë e Mbrojtjes Sociale në cilësinë e autoritetit kontraktor. Prokurimi në fjalë ishte me objekt të lot 1, supervizim për rikonstruksionin e disa qendrave shëndetësore në qarqet Tiranë dhe Durrës. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për arrestimin e sekretares së përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro. Ai ka thënë gjatë një takimi të turit të falënderimeve se njerëz të tillë janë të padinj për zyrat e administratës. Një sekretare përgjithshme që kapet në flagrancë duke marr lek, si mundoj? Natyrisht që ana e pëlqyeshme e kësaj medalje është që kapet një person i cili është i padenj për të qëndruar në një zyrë shteti. Dhe unë uroj që të ketë sa më shumë të tilla, por ama s'mund të uroj që sa më shumë të tillë njerëz të bëjnë gjëra të tilla, sepse është realisht diçka e rëndë, në një detyrë të rëndësishme të biesh në këtë lloj niveli është realisht e tmerrshme. Ambasadorja e SBA-ve në Tiranë, Yuri Kim, ka reaguar për lirimin nga burgu të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri duke u shprehur e zhgënjur. Përmes një postimi në rrjetet sociale, diplomati amerikan u shpreh se këto mënyra që përdor drejtësia shqiptare nuk janë të përshtatshme për një vend të NATO-s dhe që aspiron të integrohet në Bashkimin Evropian. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, ka reaguar për lirimin nga burgu të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri duke u shprehur e zhgënjur. Përmes një postimi në rrjetet sociale, diplomati amerikan u shpreh se këto mënyra që përdor drejtësia shqiptare nuk janë të përshtatshme për një vend të NATO-s dhe që aspiron të integrohet në Bashkimin Evropian. Shumë zhgënjyese të shohur se mënyrat e vjetra të mos ndëshkimit dhe privilegjimit për disa vazhdojnë në sistemin e drejtësisë. Këto mënyra të vjetra nuk janë të përshtatshme për një aleat të NATO-s dhe aspirante në Bashkimin Evropian, dhe ato duhet të refuzohen me vendosmëri. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e konsiderojnë korrupsionin si një kërcënim thelbësor të sigurisë kombëtare. Ata që merren me dhënien ose pranimin e kërcënimeve dhe nxitjeve, për shembull, për të ndihmuar miqët e fuqishëm, duhet të kuptojmë se veprimet e tyre do të kenë pasoja, shkruan Kim në Twitter. Vendimi për lirimin nga burgu u mor në 2 qershor dhe ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri do ta kaloj kohën e mbetur të dënimit në shtëpi. Tahiri është dënuar me 3 vjet e 4 muaj burgim nën akuzën e shpërdorimit të detyrës. Sipas gjykatës, vendimi për vuajtjen e dënimit në banesë u mor, pasi atij i kanë mbetur më pak se 2 vite burgim, ndërsa bashkëshortja e tij ka probleme shëndetësore, të cilat nuk i mundësojnë kujdesin e plot ndaj fëmijëve të mitur.
Autoriteti për informim mbi dokumentet ish sigurimit të shtetit ka vendosur nisjen e procedurës së hetimit administrativ për verifikimin mbi vendbarrimet e dyshuara, qartësimin e fatit të 44 të zhdukurve, bashkëpunimin me organet e pushtetit lokal për ruajtjen dhe tjetërsimin se dhe bashkëpunimin me institucionet listëpatuese për rikuperimin e eshtrave të personave të vrarë ose të vdekur gjatë vuajtjes së dënimit në burgun e Spaçit. Popullësia e Shqipërisë ka shënuar rënien më të lartë në 3 vjet që nga periudha e pandemisë duke u tkurur me 1.1% ose 31.8000 persona më pak. Sipas Instat, popullësia e Shqipërisë më një janar të vitit 2023 rezulton 2.271.285 banor duke pësuar një rënje me 1.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Popullësia e Shqipërisë ka shënuar rënien më të lartë në 3 vjet që nga periudha e pandemisë, duke u tkurur me 1.1% ose 31.008 persona më pak. Sipas raporteve të Instat, popullësia e Shqipërisë në janar 2023 rezulton 2.761.785 banor, duke pësuar rënje me 1.1% krahasuar me 1 janar 2022. Kjo rënje ka ardhur si rëdhoi ikjes së një pjese të popullsisë në emigracion, ndërsa u kthyen më pak persona. Nga ana tjetër, popullsia nuk po shtohet në mënyrë natyrore, pasi numri i vdekjeve është pothuajse i njëjtë me atë të lindjeve. Gjatë vitit 2022, shtesa natyrore e popullsisë, lindje-vdekje, regjistroi 690 lindje më shumë se sa vdekje, që është niveli më i ulët historik, me përjashtim të periudhës së pandemisë. Numri i emigrantëve ishte 46.460 persona. 10.5% më shumë, krahasuar me vitin 2021. Nuk ka vetëm të larguar, pasi rezulton të jenë rritur dhe personat që kthehen në vend. Numri i imigrantëve në vitin 2022 ishte 13.963 persona, 51.9% më shumë, krahasuar me një vit më parë. Sipas Instat, migracioni neto, diferenca midis imigrantëve dhe emigrantëve, shënoi një përmirësim të lehtë të krahasuar me një vit më parë, nga minus 32.853 në minus 32.497 banor në 2022. Ikja e popullsisë në emigracion kryesisht në moshë të re dhe rënja e lindjeve po sjellë një rritje të moshës mediane që është mosha që e ndan popullsinë përgjysmë. Sipas Instat në 1 janar 2023 mosha mediane e popullsisë rezulton 38.8 vjeç nga 38.2 vjeç që ishte në 1 janar 2022. Që nuk kupton se gjysma e popullsisë së vendit është nën 38.8 vjeç dhe gjysma mbi këtë moshë. Në 1 janar 2023, raporti i varësisë së të rinjve, raporti i popullsisë 0 deri 14 vjeç me popullsinë 15 deri 64 vjeç, u zvoglua krahasuar me 1 janar 2022 nga 24.0% në 23.8%, ndërsa raporti i varësisë së të moshuarve, raporti i popullsisë 65+ vjeç me popullsinë 15 deri 64 vjeç u rrit nga 23.1% në 24.4% gjatë të njëjtës periudhë. U kremtua në sheshin Italia 77 vjetori i Republikës së Italisë, ambasadori i Italisë në fjalën e mbajtur e vuri theksin tek kjo ditë simbolike si dhe në afërsinë mes dy vendeve tona, ndërkohë të pranishmit kanë shijuar atmosferën me pritje të ngrohtë, muzikë nga Sanremo e fishek zjarre. Pas informacioneve nga inteligjenca policore e Shkodrës dhe hetimet proaktive u evidentuan 6 minisera në Velipoj, ku ishin kultivuar 270 bim të dyshuara cannabis sativa. Policia arrestoi në flagrancë duke u kujdesur për miniserat me cannabis, dy autorët e dyshuar të kësaj veprimtarie të cilët ishin Oral Dojako dhe Luigi Shenja. Policia e qytetit të Shkodrës njofton se në Velipoj ka shkatruar 6 sera me 270 bim narkotike dhe ka arrestuar 2 punëtor. Pas informacioneve nga inteligjenca policore, si dhe hetimeve proaktive, u evidentuan 6 mini sera ku ishin të kultivuara 270 bim të dyshuara cannabis sativa. Policia arrestoi në flagrancë duke u kujdesur për mini serat me cannabis dy autorët e dyshuar të kësaj veprimtarie, Oral Dojaku dhe Luigi Shenja. Në njoftimin e plotë të policisë së Shkodrës shkruhet: Velipoj, Shkodër, vjoj në operacionet e një pasnjëshme për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e kultivimit të kanabisit. U finalizua operacioni policori koduar BAX 2, si rezultat i një pune hetimore disa javore me metoda proaktive. Fal inteligjencës policore, përdorimit të dronëve të policisë si dhe hetimeve proaktive,
u evidentuan dhe shkatëruan 6 minisera, ku ishin të kultivuara 270 bim të dyshuara cannabis sativa. Gjithashtu u kapën dhe arrestuan në flagrancë duke kujdesur për këto minisera me cannabis. Dy autorët e dyshuar të kësaj veprimtarie kriminale përfundon njoftimi i policisë së qytetit të Shkodrës. Drejtoria Vendore e Policisë Korçë njofton se ka finalizuar me sukses operacionin policor të koduar post-mail, ku ka arrestuar 26-vjeçare Nalma Beqiri, e cila përfiton të shuma të konsiderueshme monetare që shkonin deri në 3 milion euro, duke mos arkëtuar pagesat e klientëve që merrnin shërbimin postar tek kompania private, në të cilën kishte qenë agjente e shërbimeve postare private. Drejtoria Vendore e Policisë së Korçës ka njoftuar se ka finalizuar me sukses operacionin policor të koduar post-mail, ku ka arrestuar 26-vjeçaren Alma Beqiri, e cila përfiton të shumat të konsiderueshme monetare që shkonin deri në 3 milion euro, duke mos arkëtuar pagesat e klientve që merrnin shërbimin postar tek kompani të private, në të cilën ishte punësuar si agjente shërbimeve postare private. Prej disa muajsh ajo ishte në nënhetim pasi dyshohet se ka vjedhur shuma monetare në lek dhe valut, duke mashtruar bizneset të cilat operonin online dhe dërgonin porosit e tyre të klientët në Korçë. Si pas të dhënave, mësohet se pasi qytetarët që kishin bërë porosi nga këto biznese merrnin pakot e tyre dhe kryenin pagesën, Alma Beqiri nuk u adorzon të këto pagesa bizneseve duke i mashtruar. Hetimi ka filluar pak muaj më parë pas denoncimeve të bëra nga disa biznese, ndërkohë që nuk dihen ende shifrat që ajo ka përfituar, duke përdorur mekanizma të ndryshme mashtrimi. Në lidhje me rastin, po hetohet nga ana e prokurorisë dhe policisë nëse ajo ka vepruar vetme apo ka patur dhe bashkëpunëtor. Operacioni finalizuar pas hetimeve të thelluara 2 mujore nga seksioni për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në drejtimin e prokurorisë së Korçës përfiton të shumat konsiderueshme monetare duke mos arkëtuar pagesat e klientve që merrnin shërbimin postar tek kompania private në të cilën ishte punësuar si agjente shërbimeve postare private, u vu në pranga 46-vjeçarja. Sekuestruan dy automjete që i kishte në përdorim kjo shtetase. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare të drejtorisë vendore të policisë Korçë, në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korçë, pas hetimeve dy mujore, finalizuan operacionin e kotuar post-mail, si rezultatit të cilët u bë ndalimi shtetases AB, 46 vjeçe banuese në Korçë. Nga veprimet e thelluara hetimore, rezulton se kjo shtetase gjatë periudhës 2021-2023, në të cilën ushtronte funksionin e agjentes së shërbimeve postare private në Korçë dhe Pogradec, dyshohet se nëpërmjet mashtrimit ka përvetësuar shumën 3 milion euro. 46-vjeçarja me detyrë agjente shërbimeve postare private shpërndante pako të ndryshme postare për llogaritë të subjekteve të treta dhe shumat monetare që i argëtonte nga klientët nuk i ka derdhur në llogarinë e subjekteve tregtare shitse dhe as te kompania që kryente këtë shërbim. Tentoi të trafikonte lëndë narkotike në Shqipëri, vihet në pranga shtetasi Amir Bënjaku, 33 vjeç, banues në Zyri. Shërbimet e policisë kufitare më rinë në vijim të punës për parandalimin dhe goditjen e krimeve kufitare gjatë kontrollit ushtruar në vijën e dytë në automjetin taksi në të cilin udhtonte si pasagjer shtetasimi iniciale AB, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 4 pako me lëndë të dyshuar narkotike ekstazi. Tentoi të trafikonte lëndë narkotike në Shqipëri dhe u vu në pranga shtetasi Amir Bunjaku, 33 vjeç, banues në Zyrih të Zvicrës. Shërbimet e policisë kufitare në Morinë në vijim të punës për parandalimin dhe goditjen e krimeve kufitare, bazuar edhe në inteligjencën informative dhe në analizën e riskut, në hyrje të Republikës së Shqipërisë, kanë kaluar në vijën e dytë për kontroll më të imtësishëm një automjet taksi. Gjatë kontrollit të ushtruar në vijën e dytë në automjetin taksi, në të cilën udhtonte si pasagjer shtetasi AB, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 4 pako me lëndë të dyshuar narkotike ekstazi. Në përfundim të veprimeve hetimore, specialistët për hetimin e trafikeve të palishme dhe narkotikve të drejtorisë vendore të policisë së Kuksit arrestuan në flagrancë shtetasin AB, 33 vjeç, banues në Zyrih të Zvicrës, për veprën penale trafikimi i narkotikve. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Kukës për veprime të mëtejshme. Artur Mici, një shofer i një furgoni që vinte nga Italia, është arrestuar nga policia e portit të Durrësit pasi në mjetin që ai drejtonte janë ngjitur bishuteri floriri, para dhe një sasi e vogël kokaine, të gjitha të padeklaruara.
Artur Mici, shoferi një furgoni që vinte nga Italia, është arrestuar nga policia në portin e Durrësit, pasi në mjetin që ai drejtonte, janë gjetur bijuteri floriri, para dhe një sasi e vogël kokainë, të gjitha të pa deklaruara. Në kuadër të operacionit të koduar bijut, u kalua për kontroll të detajuar në vit të dytë automjeti furgon, që drejtoi nga shteta si Artur Mici, 41 vjeç, banues në Tiranë, që u tonte nga Italia për në Durrës. Gjatë kontrollit të detajuar, shërbimet e policisë gjetën të fshehura në furgon 1900 euro, një sasi e vogël kokaine dhe bijuteri floriri, respektivisht 177 unaza, varse, ora, të cilat u sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve të para hetimore të kryera nga sektori për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare të drejtorisë vendore të policisë Durrës, u bë arrestimi në flagranci shtetasit AM dhe materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme. Policia rrugore ka shtuar kontrollet në të gjitha akset rrugore nacionale dhe urbane duke përdorur mjetet inteligjente me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Si rezultati i monitorimeve gjatë 48 orëve të fundit janë pezulluar 155 leje ndërtimi, janë vendosur 2125 masa administrative për shkelje rregullash, si dhe janë konstatuar parakalime të rrezikshme dhe të gabuara me shpejtësi të normave të lejuara. Policia rrugore ka shtuar kontrollet në të gjitha akset rrugore nacionale dhe urbane duke përdorur mjetet inteligjente me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Si rezultati i monitorimeve gjatë 48 orëve të fundit janë pezulluar 155 leje drejtimi, janë vendosur 2125 masa administrative për shkelje rregullash, si dhe janë konstatuar parakalime të gabuara dhe të rrezikshme dhe shpejtësi te normave të lejuara. Gjithashtu policia rrugore ka pezulluar 21 leje drejtimi me afat nga 2 deri në 18 muaj për drejtim mjeti në efektin e alkoolit dhe 11 për qarkullim në sens të kundërt, si dhe kanë ndëshkuar me masa administrative për drejtim mjeti në efektin e alkoolit 48 drejtues mjetësh. Në raportin e saj, policia rrugore shkruan: intensifikojnë kontrollet në të gjitha akset rrugore nacionale dhe urbane duke përdorur mjetet inteligjente, nga rruga e Kombit, Hani Hoti deri në Sarand, radar automatik, makina inteligjente dhe dron edukues me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Si rezultati i monitorimeve gjatë 48 orëve të fundit janë konstatuar shpejtësi që varionin nga 154 km në orë deri në 167 km në orë në rrugën e Kombit, 203 km në orë deri në 230 km në orë në autostradën Laç-Milot, 137 km në orë deri në 141 km në orë në rrugën interurbane kryesore Çerm-Lushnje. Janë pezulluar 155 leje drejtimi, si dhe janë vendosur 2125 masa administrative për shkelje që janë në rrezik potencial për përfshirje në ngjarje rrugore. Nisur nga fluksi i shtuar në fundjavë drejt zonave bregdetare dhe turistike, shërbimet e policisë rrugore në të gjithë vendin kanë intensifikuar monitorimin e qarkullimit të automjeteve në të gjitha akset rrugore nacionale, ato kryesore rurale dhe në qendrat urbane, duke përdorur radarët automatik, makinat inteligjente, dronët edukues dhe kamerat me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Janë konstatuar parakalime të gabuara dhe të rrezikshme, burimi i lartë për përfshirje në ngjarje rrugore, shpejtësi mbi normat e lejuara, drejtues automjetesh që përdorin aparatin celular gjatë drejtimit automjeteve, drejtues automjetesh që nuk vendosin rripin e sigurimit e të tjera. Të nderuar televizionistë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë në takofshëm.